Respektimi i hapësirave nga subjektet private këtu në Bregdetin e Velipojës ishte në fokus të aksionit që Agjencia Kombëtare e Bregdetit në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës dhe Prefekturën ka zhvilluar ditën e sotme. Ky aksion që ka nisur para ditën e sotme pritet vijoj 10 ditë në vazhdim. Në kuadër të përgatitjeve për një sezon turistik veror të suksesshëm në Bregdetin e Velipojës, task force-a ngritur nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit, Bashkia Shkodër dhe Prefektura ka kryer monitorimin për zbatimin e hapësirave nga subjektet private. Perfekte Qarku Shkodër, Malinda Angoni, tha se aktualisht janë 30 subjekte që ka një licencë 5 vjeçare për ushtrimin e biznesit, por nga viti ardhshëm le do t'jenë vetëm një vjeçare. Në vazhden e planifikimit të turizmit dhe masave që duhet marrë për një turizm sa ma të qetë dhe sa ma efikas për pushusit, edhe Prefektura Shkodër së bashku me Bashkinë dhe me Drejtorinë Rajonale të Bregdetit, po bën një pjesë të monitorimit dhe çikimit të zbatimit të shpërndarjes së subjekteve që do zhvillojnë bizneset në Bregdet. Kjo është një fazë i procedurë e vazhdueshme që bëhet. Aplikimi për të marrë licencën nga subjektet është hapur që në muajin nanor që i ka lanë hapësir kohe të mjaftueshme të gjithë aplikuesve për të shikuar mirë vetvendodhjen edhe kërkesën e tyre. Sot që flasim janë 30 subjekte që kanë një licencë 5 vjeçare, ndërsa të tjerët që nga ky vit edhe mrapa licencat e do të jepen vetëm 1 vjet për arsye edhe të monitorimit edhe mbarvajtjes që do shkojnë. Sipërfaqja minimale detyrueshme e plazheve publike këtë vit është rritur në 30% që duhet të administrohet dhe të mirëbahet nga bashkia. Teksa Ministria Turizmit dhe Mjedisit në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit po kryen monitorimin e zbatimit të standardeve nga pastërtia të vërtuesit.